Cila është ajo pjesë e trupit që u pëlqen më pak tek vetja? Më pëlqen gjithçka tek vetja. Gjithë? Po normal. Po perfekt janë gjithçka. Po pati gjithçka, do të kesh gjithçka. Këmbët. Pse këmbët? Po si kam shumë drejta. Gjitha. Se ka menduar në jemi sytë, ku se di. Këmba. Se këmba. Doja ti kja menduar. S'po maj me në t'hiq tani, se s'po më pëlqen hiq vetja. Se? Plokt. Plokot? Po, jenë me dy këshu dredha lartë dhe... Ke prasysh që s'qëndrojnë kur jenë me dy dredha? S'ka ma zgjot pa pëlqyshme, kam gjitha okej. Okay. My feet. Because one is longer than another for a number and a half, and then I always have problems with my buying my shoes. No, say ah, the flogët, edhe këmbët. Trupi ose ndoshta ka parku se ndoshta mund të jam në çiki dosh, ndoshët, po ndosht. Trupi. Trupi. Po. Komplet. Po. Nuk më pëlqen fare. Ja. Sepse trupi duhet më i mushme, më me muskuj.